Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot ka mbajtur mbledhjen ku u caktuan datat për mbajtjen e fushatës zgjedhore, e cila nis me 3 shkurt dhe zgjat 10 ditë. Kostoja e këtyre zgjedhjeve, sipas projeksioneve buxhetore, është 5.650.000 euro, alokimi i të cilave u kërkua të bëhet nesër. Nga 3 deri më 12 shkurt do të mbahet fushata zgjedhore. Kjo e afate tjera për subjektet politike u caktua në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, të parin që nga caktimi i zgjedhjeve më 14 shkurt. Ajo që është me interes tashmë për gjitha subjektet politike dhe kandidatet është ajo se kur ata mund të fillojnë aplikimin për certifikim, e ajo është data 8 janar dhe përfundon me 16 janar, ndërka që KQZ-ja ka afat që nga 21 janari deri me 22 janar të bëjë certifikimin e këtyre subjekteve dhe kandidatëve të tyre. Po ashtu, mbajtja e shortit për renditje në fletëvëtim dhe të jetë me datë 1 shkort. KQZ ka ndarë edhe bugjetin për këto zgjedhje që kalon 5 milionshin. Pra, bugjeti i apo projekcion i bugjetit është 5.650.000, pra kjo dhe të kërkohet që nga dita e nesër me nga qeveria që të bëhet alokimi. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kanë folur edhe për procedurat që do të ndjekin për pastrimin e listave pas vendimit të gjykatës kushtetuese. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do të përcjellë në Këshillin Gjyqësor të Kosovës listat e subjekteve politike, pra me kandidatët për deputet, për të marrë përgjigje nëse janë në përputhje me nenin 29 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, respektivisht gërmën që të këtij neni. Përveç tyre, Elezi thot se KQZ do të kërkojë edhe nga institucionet të tjera si AKI, MPB, MPJ dhe Ministria e Mbrojtjes të verifikojnë nëse kandidatët që paraqiten janë në përputhje me nenin 29 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme.